Flasim tani për situatën post tërmetit që tronditi Turqin dhe Sirin dy javë më parë me ekipet e kërkim shpëtimit që tashmë e kanë lënë punën, operacionet kanë përfunduar, por cili është bilanci në përfundim kolegu Xhevair Çardaku, gazetari zhvillimeve ndërkombëtare në A2 CNN, a sjell të përmbledhur të gjithë situatën se çfarë dim pas dy javësh nga ky tërmet, apo jo Xhevair, kemi një bilanc zyrtar të viktimave, të shpëtuarve, të dëmeve, gjithçka. Çfarë kanë llogaritur autoritetet turke dhe ato siriane? Përshëndetje Denisa, atëherë janë bërë dy javë, pra që nga i 6 shkurtit mërshëm që tronditi, jo vetëm Turqin dhe Sirin, por edhe mbar botën, tashmë kanë kaluar dy javë, ku toka duke se ka gjetur qetësi, po ashtu është edhe ndaluar disi edhe bilanci i viktimave, apo i shifrave për problematikat e tjera që kanë shkaktuar. Aktualisht mund të përmendim që ata që kanë ndërruar jetë paktën në Turqi janë mbi 41.000, sipas autoriteteve turke, ndërsa në anën tjetër në Siri, viktimat janë 5.800 paktën, si pas asaj që janë konfirmuar zyrtarisht deri më tani. Kemi edhe, si që theksove dhe ti, që në një pjesë të madhe, të paktën në 10 provinca, ekipet e kërkim shpëtimit kanë ndërprer punën e tyre, pasi tashmë ka humbur shpresa dhe gjithçka për të gjetur të mbijetuar, ndërsa aktualisht po vijojnë kërkimet ende aty ku ka shpresë për të gjetur të mbijetuar. Në Karamanmarash dhe në Hataj janë dy provincat ku ekipet e shpëtimit kanë përqendruar tashmë forcat e tyre në tentativë për të bërë mrekullitë radhës, pra për të gjetur të shpëtuar, edhe pse kanë kaluar dy javë, ndërsa persona që janë nxjerrë nga rënojat aktualisht mund të flasim për mbi 10.000 persona që janë nxjerrur nga rënojat dhe tashmë kanë marrë mjekimin e duhur dhe janë bërë bashkë me familjarët e tyre që prisin me padurim për të mësuar për fatin e të afërmëve dhe të dashurve të tyre. Nga ana tjetër, mund të flasim edhe për rindërtimin, pasi diskutimi aktualisht në Turqi të paktën është për rindërtimin, pra në ato zonat që janë shkatruar nga tërmeti i fuqishëm apo nga tërmetet e fuqishme që goditën jugun e Turqi, por gjithashtu edhe lindjen e Siris. Aktualisht mund të flasim për 6.400 godina të shkatruara plotësisht, 325.000 shtëpi janë rënuar, kanë psuar dëme nga më të ndryshme, ndërsa aktualisht flasim për 3 milion banesa të pabanueshme në të gjithë zonën që ka prekur tërmetet e fuqishme që kanë shkatruar tërmetet e fuqishme në jug të Turqisë. Këto shifra janë vetëm për Turqinë, pasi në Siri të paktën vetëm autoritetet kanë bërë të ditur që janë mbi 30.000 ndërtesat e shkatruar apo rënuar, por e kanë të vështirë të flasin edhe për një madhësi më të madhe, pasi ka pjesë që kontrollon nga rebelët dhe shifra eksakte ende nuk ka. Sa i përket rindërtimit, qeveria e Turqisë ka bërë të ditur se ka organizuar dhe tashmë po ndërton një plan për rindërtimin e shpejtë të zonës së shkatruar, por për këtë rindërtim apo për të zbatuar këtë plan i nevojiten deri në 60 miliard dollar, pra pasi pasojat kanë qenë të tmerrshme në ndërtesa veçanërisht që janë shembur me pallate shumë katëshe. Të paktën është garantuar që brenda marsit do të pastrohen rënojat dhe do të nisë rindërtimi, shtëpit e reja të paktën si pas premtimi që është bërë nga qeveria turke, pritet të mbarojnë brenda një viti dhe më e rëndësishme është që për të gjithë qytetarët atje që i kanë mbjetuar tërmeteve të fuqishme, banesat e reja apo rindërtimi do të ndodhë po aty ku kanë ekzistuar edhe ato të vjetra që janë shembur apo rënuar nga tërmetet e fuqishme. Denisa. Çfarë për të pyetur, ka konfirmime sikurse njoftoi edhe javën e shkuar organizata botërore e shëndetësisë se numri i viktimave mund të rritet edhe më tej për shkak se ka ende njerëz të pajetë, trupat e cilëve qëndrojnë ende në rënoja, apo jo, madje edhe mund të dyfishohet, megjithatë mbetet për të parë edhe nga konfirmimet e autoriteteve shëndetësore në Turqi dhe Siri, apo jo. Po, është vërtet faktën ky, të paktën ky paralajmërim i organizatës botërore të shëndetësisë nga frika se ende mund të ketë shumë persona që konsiderohen të zhdukur të paktën nga autoritetet si në Turqi por edhe në Siri që mbesin në rënoja, por fakti që të paktën autoritetet apo grupet e kërkim shpëtimit kanë ndaluar punën e tyre në 10 prej provincave të prekura tregon që atje nuk mendohet që të ketë më viktima në rënoja apo që të ketë edhe të mbijetuar. Tani të paktën
ose shifrat surpriza, apo ato që mund të jenë shprezetën se mbeten për në dy provinca, në Karaman Maraj dhe Hatay, ku është përqendruar edhe të paktën gjithë forca e kërkim shpëtimit për të bërë ato mrekullitë radhës, pra për të përmirësuar disi bilancin, por nuk përjashtoj që edhe bilancit të përgjegjësohet më tej. Frika më e madhe aktualisht e jo vetëm me organizatës botërore të shëndetësisë, por e të gjithë botës qëndron në Siri, atje ku janë bërë pak përpjekje nga grupet e kërkim shpëtimit, pasi kanë munguar të gjitha që nga mjetet e rënda për të mundësuar largimin apo lëvizjen inerteve, e mbetjeve, apo atyre ndërtesave që janë rënuar. Atje është frika më e madhe që një bilanc mund të përgjegjësohet, që mund të çojë edhe në shifra shumë të frikshme sa i përket viktimave. Dakor, faleminderit Gjevajoshi, na sollet për mbledhura zhvillimet më të fundit dhe bilancin nga Turqia dhe Siria.